Lidhur me anën tjetër të turizmit dhe pasojat tek venda. Si tonë kam në studio zotin Majlind Lazimi, ekspert për ekonominë, ish vendos ministri i integrimit. Mirë se erdhe Majlind. Së gjitha, faleminderit ftesën. Po përjetojmë një bum të turizmit, 10.1 milion vitin e kaluar, turistë huaj 14 milion presim të vit, 4 mujori ka qenë gjithashtu i suksesshëm për sa i përket flukseve të turistëve të huaj. A jemi ne koshient të vetëdijshëm edhe për pjesën tjetër të impaktit negativ të këtij turizmi masiv, atë që unë përmenda edhe me grafik, që është vështirësia e jetuarit për lokalët, për vendasit? Padyshim, ajo çfarë vjet re dhe qartazi për te gjithë debatin mbi shifrat që padyshim na i përfshin gjithë turistët, në fakt një pjesë e tyre janë vizitorë, që mund të jenë ditorë, një pjesë siç e tha dhe ju në insert janë ato që kanë, po themi, nga diaspora, që kanë shtëpi të tyre, pra megjithatë debati për statistikat, ajo çfarë qartazi duket është që ka një fluks rritje të turizmit, krahasuar pas pandemisë, po ndoshta edhe këtë vit është më i mirë se viti i kaluar, pa të nga shifrat fillestare. Thelbi është që në ekonomi impakti është i miksuar, pra është, themi, nuk është bardhëzi që thotë. Qartazi ka dhe efekte negative përveç efekte pozitive. Në finale do shikojmë cila ka nga, po themi, anon më shumë. Dhe unë besoj që në tërsi në vetë, padyshim që turizmi ka efekt pozitiv në ekonomi, po shikosh sektor tjerë, padyshim turizmi vjet re që është një nga sektorët më me potencial dhe nga impakti eksternalitete pozitive përfshi punësimi, përfshi të themi ekonomitë, sidomos ato që janë rurale, më pak zhvilluara, po ta marrim në tërsinë vet. Impakti pozitiv është më i madh se negativ. Por, përvarë gjithmonë nga modeli që ti aplikon për zhvillimin e një sektori që ndryshëm. Pra, çfarë turizmi duam? Duam një turizëm masiv, ndoshta një model tjetër turizmi për të kufizuar edhe këto impakte negative që duket sikur janë të pashmangshme. Ka ndodhur në vende të tjera. Diskutimi global sot për Airbnb e bukin është kudo i hapur, që do thotë gjithmonë rezidentët kanë pasur pak kënaqësi dhe është më se përveç elementit financiar që është i qëndrueshëm dhe qëndron fakti që ka rritje të qirave në Tiranë, sepse nga pikpamja e modelit padyshim dikush që ka një aset fjalë një shtëpi caktuar intereson që më shumë se ta jep për qirafa gjatë të intereson të Airbnb, por ajo çfarë ne kemi nevojë besoj unë dhe në farë mënyrë unë jam përfshirë në pjesën e strategjisë turizmit tashmë për vitin 2024-2030, është pra strategji që po bëhet, është fakti që a kemi nevojë për një model që ndryshon turizmin, që thotë sa arrim neve që të bashkojmë interesat qoftë rezidente, pra ato që jetojnë në Shqipëri, por edhe turistëve. Nuk ka një mënyrë magjike për të ndaluar turizmin. E vetëm mënyrë është për të pasur një lloj kontrolli kuptimin e strategjisë. Cilat zona do kenë turizëm militar, cilat zona do kenë turizëm, po themi, familjar, cilat zona do kenë, le të themi, turizëm ku padyshim dhe qeveria do të jetë më aktive për të formalizuar ekonominë, sepse është e pa drejtë nëse një hotel fillon të vjen në zonën e Durrësit, ngjitme të është, po themi, godin tjetër apartamentesh ku 20-30 apartamente jepen me qirafa të shkurtë, ndërkohë hoteli paguan taksa fundit bashkiake dhe pra, thelbi është që na duhet së pari të kemi sistem, sa e kemi ne të formalizuar sektorin e turizmit dhe unë them që këtu kemi shumë gjëra për të rregulluar. Së dyti është elementi që sa janë përfshirë qytetarët shqiptar në benefitet që vijnë nga turizmi, sepse benefitet që vijnë e dim shumë mirë. Dhe sa jemi të gatshëm ne për të përballuar një rritje të fluksit, pra kërkesa për turistë Shqipëria do ketë, pra është e pa mundur që ti të vendosësh kuota, sa shqiptarë huaj do vinë në Shqipëri. Bim dakord që ti nuk e frenon dot me kuota, por mund të bësh një orientim të turizmit me politika të tilla që të përcaktosh se cili është modeli turizmit që ti do të zhvillosh. Ke nevojë për shifra, pra kemi nevojë për sasi apo kemi nevojë për cilësi? Unë them që ky është diskutimi që bëhet. Të dyja mund të bashkëtojnë. Që thotë, neve nuk kemi në pikën e vlimit që unë besoj që është e pa, se thosh, duhet të jemi si Venecia apo si Barcelona që vendosim taks hyrje. Pra nuk kemi ato kushte sepse duhet kemi parasysh Shqipëria vetëm 2 vjet të fundit ka pasur një përqendrim ose themi një vëmendje më të madhe nga turizmi, pra nga turistët e huaj. Por ajo nga që ne duam të bëjmë ose duhet të kuptojmë është çfarë produkti turistik kemi. Dhe produkti turistik vetë i tillë që unë padyshim që më vështirë në rastin e konkret Shqipërisë është sa është e gatshme ofera turistike dhe këtu ka të bëjë me burimet njerëzore. A janë gatshëm strukturat akomoduese për të përballuar një fluks të tillë? Dhe unë besoj që këtu do të jetë vëmendje më e madhe. A jemi të gatshëm ne me burimet njerëzore? A kemi ne mundësi që të përfitojnë sa më shumë qytetarë nga turizmi? Që do thotë kemi një shpërndarje gjithvjetore të turizmit dhe jo vetëm pikun e sezonit. Që do thotë a do duhet që turizmi në Shqipëri të jetë gjithvjetor, fjala vjen një turist që vjen në Shqipëri mos vetëm 2-3 ditë në verë, po të ketë mundësi të rridhe 2-3 ditë në dimër. Kjo duket sikur ka filluar në Tiranë, po shkoj edhe në zona të tjera. Kjo duket më lind sikur ka filluar duke pas paktën shifrat e turistëve të huaj në 4 mujorin e parë që janë dhe dënat e fundit të instalit. Është pozitive që ti e shtrin sezonin për 8-3 mujorshit. Por ajo që mbetet dhe që qeveria të paktën në këndështimin tim ka në dorë të bëjë
është që të mbrojë qytetarët e saj, duke ritur të ardhurat e tyre të disponueshme, për të amortizuar këto efekte negative që ty të vinë nga ana tjetër e turizmit. Po i kanë kaluar vende si Spanja, i kanë kaluar vende si Greqia, ne pam ka protesta në Spanjë për këtë gjë, nuk është kundër turistit në vetvete, po është kundër modelit të turizmit. Dhe të mos gjendemi pas 4 vitesh përballë një situate të tillë ku kjo na ka dëmtuar ekonominë lokale. Çfarë mund të bëhet për të rritur të ardhurat? Paradoksalisht, nga një anë kemi turizmin si vetëm mënyrë ose një nga sektorët potencial për të rritur të ardhurat, sepse ne dimë shumë mirë që nëse do kemi zhvendosje të, po themi, sektorit turizmin si një sektor i rëndësishëm krahasim me sektorin tekstil, po marrim një shembull shumë banal. Nëse ne do kemi më shumë prismarrje të vajzave grave në sektorin turizmit, në pozicione ndryshme, ti je i sigurt që paga që kanë aktualisht është dy fish më lart se sa ato që mund marrin në sektorin tekstil. Pra, kështu që elementet, ajo që thash unë, duhet sa e gjithë, cila thash besoj se do jetë shumë shpejt diçka që do jetë publike do diskutohet, por na duhet sa e gjithë afat gjatë që ndryshme ku nga një anë të kuptojmë cilat janë pikat e dobta të sektorit turistik shqiptar. Unë besoj pikat e dobta së pari ka të bëjë me infrastrukturën, ka të bëjë me sezonalitetin. Ne sërish vazhdojmë kemi një 60% të turistëve shqiptar vinë në periudhën e qershorit dhe deri shtator. Kjo padyshim që nuk mund bëhet gati-gati, po themi, përgjysmohet, por nëse ne arrim që të fillojmë të zhvillojmë dhe zonat tjera turistike, si që është zona Veriut, me Shkodrën, apo zonat tjera, në, pra brenda teritorit, jo vetëm zonat bregdetare, kjo do të thotë që kemi shpërndarje të pak më të harmonizuar të turistëve, që do të thotë dikush që ndoshta nuk është prirur të rritë një javë në Durrës apo një javë në Jug, pse jo të ketë mundësi që dy ditë shkojnë në Gjirokastër, një ditë në Korçë, pra thelbi është që bëjmë gati një ofertë turistike ku turisti huaj të ketë dëshirën që të eksperimentojë dhe të jetojë të rri më gjatë në Shqipëri. Duke bërë këtë, çfarë ndodh? Dy gjëra. Së pari, shtrim beneficet e turizmit jo vetëm në zonat turistike, por edhe zonat ku realisht nuk ka qenë të njohura, fjala vjen, ku diun, nëse bëhet rruga e Arbit, padyshim që Dibra parashikon të ketë një rol të rëndësishëm turizmi atje, apo një gjë po them për qytete që për shembull Gjirokastër deri para ca vitesh nuk ishte eksploruar nga turistë spanjoll apo italian. Sot bë